Mbi 600 bimë medicinale të cilat ishin gati për përpunim, janë shkrumbuar nga flakët një natë më parë, pasi magazina ku ndodheshin u përfshin nga flakët. Ngjarja ka ndodhur në magazinin e grumbullimit, përpunimit dhe tregtimit të bimëve medicinale në Maminas të Durrësit. Sipas të dhënave të uniformave blu, biznesi në pronësi të Xhavit Hysenit u dëgjë në mënyrë aksidentale, si pasojë një shkëndije elektrike, ndërkohë që mësohet se Hyseni kohët e fundit ishte ankuar disa herë tek OSHE-ja, pasi në biznesin e tij kishte luhati të tensionit. Fillimisht, zjarri u konstatua nga roja i objektit 4-4-sh, ndërsa në vendin e ngjarjes mbërriti policia e Shijakut dhe zjarr fikse nga Durrësi dhe Tirana. Pas disa orësh luftë me zjarrin, autoritetet arritën t'i vinin nën kontroll flakët, të cilat përhapeshin me shpejtësi në ambientet të ndryshme të objektit. Bimët janë shumë të ndjeshme nga flakët, por digjen shumë ngadalë. Për këtë arsye, forcat të shumta të repartit zjarfikës dhe policia e Shijakut qëndruan deri në orët e para të paradites së sotme për të vendosur totalisht nën kontroll situatën. Policia nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve të zjarrit, ku paraprakisht dyshohet se kemi të bëjmë me ndonjë shkëndijë elektrike.